5 javët që nga zgjedhjet e 3 nëntorit janë karakterizuar nga festime, USA! Por edhe nga protesta. Është një mashtrim, zgjedhjet u vrodhën, u manipuluan, thonë këto protestuese. Ka patur disa rinumërime dhe 10 sfida ligjore për zgjedhjet dhe asgjë nuk e ka ndryshuar rezultatin. Joe Biden I fitoi zgjedhjet, por presidenti Trump nuk është I gatshëm të pranoj humbjen. Ne kur nuk kemi humbur në zgjedhje, tha ai. E marta ishte afati I fundit për zgjidhjen e sfidave ligjore, rinumërimeve apo verifikimeve dhe për certifikimin e rezultateve. Kjo datë ishte një gozhdë në arkivorin e përpjekjeve të presidentit për të përmbysur rezultatin në gjykata përmes pretendimeve të rreme për mashtrim të votuesve, thot profesori Aziz Haq I Universitetit të Chicagos. False claims of voter fraud. Rezultatet e finalizuara pas datës 8 dhjetor shihen si përfundimtare nga Kongresi. Të gjitha shtetet e kanë dhënë certifikimin, përveç shtetit Wisconsin që pritet ta bëjë këtë javë. But if an election were certified after December 8th. Nëse zgjedhjet certifikohen dhe zgjidhen elektorët, për sa kohë që kjo bëhet deri më 14 dhjetor kur ata të hedhin votën, Kongresi sigurisht që do të bazohet në këto vota kur të mblidhet më 6 janar. Presidenti ka ngritur disa 10 sfida ligjore në 7 shtete ku humbi: Arizona, Pennsylvani, Georgia, Michigan, Wisconsin, Minnesota dhe Nevada. Ai ka fituar një gjyq dhe ka humbur më shumë se 40. Disa çështje ende vazhdojnë në Georgia, Pennsylvani, Arizona dhe Wisconsin. Dje gjykata e lartë rrëzoi apelimin e një vendimi të një gjykate më të ulët ndaj një padije që synonte për mbysjen e rezultatit. Ndërsa ekipi ligjor I presidentit dështoi në gjykata, edhe vetë prokurori I përgjithshëm I zotit Trump, Bill Barr, tha se nuk ka prova për manipulim në shkallë të gjerë. Por mbështetësit e presidentit vazhdojnë të kërcënojnë zyrtarët e zgjedhjeve, duke bërë që një zyrtar republikan të reagonte ashpër. It has to stop. Kjo duhet të ndalet, zoti president, ju nuk I keni dënuar të veprime ose këtë gjuhë, u shpreh zyrtari republikani Georgia's Gabriel Sterling. Pas humbjeve në gjykata, zoti Trump ka ndërhyrë duke bërë presion ndaj zyrtarëve dhe ligjvënësve në Georgia, Michigan dhe Pennsylvania për të përmbysur rezultatet. Megjithëse këto përpjekje kanë dështuar, ato nxorën në pa disa dobësi të sistemit zgjedhor amerikan. Only time will tell. Vetëm koha do të tregojë nëse mësimi që del nga këto zgjedhje është se kërkohet një angazhim I ri për integritetin e sistemit zgjedhor, veçanërisht në nivelin e shteteve, apo se sa I brisht është sistemi ynë zgjedhor, se sa shumë jemi afruar rrezikut, thot profesor Haq. Më 14 dhjetor, 538 njerëzit e përzgjedhur që përbëjnë kolegjin elektoral do të mblidhen në qytetet e ndryshme të vendit, ku do të hedhin votën zyrtare për zgjedhjen e presidentit dhe të nën-presidentit.